Rreth 20 të somur që duhet të marrin shërbimin e hemodializës në Vlorë për përballen me vështirësi të shumta për trajtimin e sëmundjes. Shkak është bërë mungesa aparaturave në Spitalin Rajonal të Vlorës, duke detyruar të somurët që të shkojnë rreth 3 herë në javë në Spitalin e Fierit për të marrë këtë shërbim. Ky itinerar i kryer nga të somurët 3 herë në javë sjell jo vetëm kosto të lartë për ta, por edhe një influencim negativ për shëndetin e tyre. Mjekohem në Fier, momentalisht mjekohem në Fier. Mjekohem 3 herë në javë. Jam i detyruar, do qëmë që në 3:30 të mëngjesit dhe do shkoj në Fier, do vete, do vi, ishë së muri raskapitur që atë të them një zote di mes tensionin 8-5 apo, po të ishte në Vlorë, do të ishte më mirë, sepse për shumë arsye bota jashtë, i merë të shpia dhe i qonë në spital, i merë nga spitali dhe i bie të shpia të së murët me hemodializ. Ky fakt mbështetet edhe nga drejtori i Spitalit Rajonal të Vlorës, Selemzi Haxhiu. Aktualisht kjo mundësi në Spitalin e Vlorës nuk është, për arsye se mungojnë, duke menduar që është një numër i madh së murësh, që varion nga 19 deri te 20 për rrethin e Vlorës, që shkojnë në Fier, unë mendoj se do të ishte më mirë që këta të sëmurë të trajtoheshin në qytetin e Vlorës, në Spitalin e Vlorës. Mungesa aparaturave të dializës është një problem shqetësues edhe për spitalet të tjera të vendit dhe shumica të sëmurëve e marrin këtë shërbim në spitalet e Tiranës.